بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Lavdrimet I takojnë Allahut Azza wa Jall, atë falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë mbrojtje te Allahu Azza wa Jall prej të këqijave të shpirtave dhe veprave tona, atë të cilën e udhëzon Allahu nuk ka kush që humb, ndërsa atë të cilën e lën në humbje nuk ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, I cili është një dhe nuk ka shok, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Tij. S'ka dyshim se fjala më e mirë është fjala e Allahut Azza wa Jall, e udhëzimi më I mirë është udhëzimi I Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa vepra më e keqe, më shëmtuar është ajo shpifura në fe, nga se çdo shfifje në fe është bidat, çdo bidat që në humbje, e çdo në humbje që në zjarr të xhenemit. Fillimisht gjithëve të kështa shfrytzuar rastin më përshëndet me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke falenderuar Allahun Azza wa Jall që na ka mundësuar të takohemi në mësimin e radhës, e që është vazhdimi I komentimit të librit të Imamit Tirmidhiut, Virtytet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe e falenderojmë edhe një herë Allahun Azza wa Jall që pas një pauze bukur të gjatë të vazhdojmë me këtë libër. Mirë po, para se me filluar me mësimet që ka I trajtuar autori në këtë libër, do të kisha bërë në hyrje për disa çështje. Nga se realisht shumica e këtyre gjërave që na vinë në vjem, sidomos në dersën e sotëm, janë çështje personale të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej dashurisë që njeriu e ka ndaj një personi të caktuar, pavarësisht kush mundet me qenë ai person, është se njeriu lidhet aq shumë për atë person sa që ka dëshirë edhe gjërat personale të tij me adit, se çka vesh, çka mbath, çka han, çka pin, si ec, si është agjenda ditore e tina e kështu me radhë. Pavarësisht tash kush mundet me qenë ai person, edhe pse ndoshta shumë të në rasteve ata persona nuk janë as shembuj, as nuk duhet domethënë lidhur për ta, e aq më pak të duan të tillët. Mirë po, natyrshmëria e njeriu është kështu, që thjesht njeriu kon të don, ka qef të pason, të emiton, dhe të di edhe për gjërat personale. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë që duhet me ditë vëllezër të nderuar, që shumica e këtyre gjërave që I cekën në këto mësimet e sotit, mirë po edhe në vazhdimsi të librit, janë çështje personale dhe ndoshta shumë prej tyre edhe janë që kanë të bëjnë me traditën e pejgamberit dhe popullit të tina, që jo patjetër, jo më domos duhet kuptuar se duhet pasuar në to dhe duhet bërë ashtu siç I ka bërë dhe kështu është suneti. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sidomos gjërat që kanë bën me rrobat e tina, me gjërat personale të anëve të ushqimit e kështu me radhë, kanë qenë traditë e vendit dhe I ka përdorë dhe nuk e ka obliguar askënd, edhe kështu ta kanë kuptuar dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk e kanë obliguar askënd, dhe të mendohet se musliman për të qenë duhet me pas një uniform caktuar të rrobave, apo duhet me pas gjëra të caktuara, se përndryshe nuk e ka realizuar dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë duhet me pas qartë në vazhdimisht gjatë mësimit këtyre domethënë gjërave. Mirë po, tash vjen ajo pyetja tjetër që ka mundësi me parashtrua çdo person, se atëherë pse po I mësojmë këto gjëra? Pse domethënë
autori dhe djetarët, gjenerat pas gjenerate, jënë merë me i detaju edhe këto gjërat më personale të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me ne i regjistru në për librat e tyre. Do shta për mos me tepru, nuk është e tepërt me i cek disa gjëra dhe disa arsye që na bëjnë mi mësua dhe gjërat personale të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E para ajo që e cek në fillim është se si motivim na mjafton vetëm dashuria që e kemi ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e dashuria që njeriu e ka për një person caktuar e shtyn që më interesua për gjërat personale të tina. Mirë po, arsye tjetër dhe të ndëruar që na shtin me mësua këto gjërat personale të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se me mësimin e këtyre gjërave njeriu e kupton realitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe kupton thjeshtësinë dhe modestinë që e ka pas. Nga se edhe pse ka qenë pejgamber, edhe pse ka qenë udhëheqës i muslimanëve, edhe pse ka qenë njeriu më i dashur i Allahut azza wa jall, kur nëse është afruar një ushqim e që nuk e ka pëlqyer, nuk i ka gjetë vërejtë atij ushqimi. Apo një ushqim që se ka pas, me patjetër me ngul me kërku me pas një gjë të tillë. Apo rroba të vesh të bukura, mirë po siç dhe kuptojmë domethënë vazhdim, domon ka qenë njeriu thjesht dhe ka pas edhe rroba të harnuara. Apo thjesht që tregon në mësimet e ardhshme, Aisha se në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë kaluar 1 muaj, 2 muaj, edhe nuk është dhez asgjë në shtëpinë e tyre, faktikisht nuk ka pas zjarr dhe nuk ka pas çka të zihet në shtëpi, dhe kur është pyetur se çka ka qenë ushqimi juaj, ka qenë thot hurmet dhe ujë. Thjesht kur të kupton, edhe pse janë gjëra shumë personale të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mirë po këto gjëra e qesin pa se sa ka qenë modest, sa ka qenë thjesht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe sa pa vlerë ka qenë çështja e kësaj dunjoja, gjërat e sajna të ai. Përkundraz neve që nganjëherë lidhim atë shumë me këtë dunjë, me bukuritë e saj dhe me gjërat e saj, nga se ka herë nuk e dim a janë qëllim apo janë vetëm jetë. E kështu nuk ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Çështja tjetër vëllezër të nderuar që na shtin me mësu këto gjërat personale të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me kuptu një realitet të vetë sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nga se ai halka zinxhirit mes neve dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë sahabët. Dhe ata na kanë transmetuar Kur'anin dhe Sunetin, na kanë transmetuar çështjet e besimit dhe dispozitave që ne e adhurojmë me to Allahun azza wa jall. Mirë po kur e shohim se kanë qenë qaq preciz me i transmetuar dhe gjërat shumë personale, që thash fillimisht ndoshta direkt nuk lidhen ndonjë dispozit fetare, na bën shumë të sigurt dhe të bindur se sa seriozisht e kanë pas me transmetu fenë e Allahut azza wa jall, Kur'anin dhe Sunetin, e sidomos ato gjëra që kanë bëjnë me besimin edhe çështjet e dispozitave. Këtu e kupton realitetin se çfarë rëndësie kanë sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe kupton tash mas andaj kush vjen dikush pretendon islamin dhe i fyn këta shok, e din se ai ka i larthit shumë prej islamit dhe është larguar shumë prej islamit. Thjesht mësimi dhe transmetimi sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, gjërat më personale të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, na kupton se sa kanë qenë të interesuar me i bërë gjërat që kanë bëjnë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e sidomos gjërat që kanë bëjnë me besimin, me çështën e dispozitave, Kur'anit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çështja tjetër vëllezër të nderuar, ndoshta që na bën me kuptua se pse po merrem edhe pse mësojmë gjërat personale të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është se e shohim edhe një çështje tjetër vëllezër të nderuar, se çfarë zbatueshmërie, çfarë bindje, çfarë nështrimi kanë pas sahabët ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe më thonë thjesht shembull praktik që ka ndodhur me jetën që ka pas me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, mirë po kur e ka pa që ka një shok i tina, një unaztarit në dorë dhe ka marrë, i ka thonë largo këtë dhe e ka hudh, dhe kur
i kanë thonë merre se pejgamberi sallallahu ta ka ndaluar vetëm me e ngjit në dorë, nuk ka ndaluar me përfitu prej saj. Thotë vallahi nuk e marr një sen që e ka gjuar pejgamberi sallallahu nuk e marr një sen të përfitoj pasi që e ka hudhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thjesht janë shembuj shumë të vogël që kanë ndodhur në jetën e pejgamberit sallallahu me shokëve të tina, mirë pa kupton se mes këtyre ngjarjeve kuptuan disa realitete çfarë peshë kanë pas urdhët apo ndalesat e pejgamberit sallallahu dhe me sa bindje të plot i kanë realizuar dhe i kanë praktikuar ato. Çështja tjetër që ndoshta me këtë përfundoj se ndoshta ka shumë gjëra që na shtin mi mësu gjatë personalit pejgamberit sallallahu është se thash në çështje të veshës, veshmbathjes, rrobave personale, gjërave personale, është çështje halal. Parimi është që janë të lejuara çdo gjë, përveç që ka ardhur ndalesa. E kur ti mësojmë disa çështjet personale të pejgamberit sallallahu disa raste që i ka pas me sahabët, bashkëbisedat që i ka pas me to, edhe pse çështja aty në është halal. Edhe çdo gjë është halal, edhe ka të bëjë me traditën e vendeve, mirë po në mes rreshtave vijnë disa citate që thotë kjo është e ndaluar, për shembull kur ka ardhur dhe ka marr arën dhe argjendin e ka qit njëra në dorën e djathtë, tjetrën të majtën dhe ka thënë se këto dyja janë të ndaluara për për mashkujt e umetit tim, apo kur e kem rastin, domthonjë që do të marrë me sot atë shokun që e ka parë se është duke i zvarritur rrobat e veta dhe ka thënë ngriti dhe është munduar me arsetuar se i kam dhe rroba thjeshta, nuk e kam për mendje madhësi, ai ka thonë se a nuk të mjafton shembulli im që thjesht domethënë të veshësh ashtu siç jam veshur une, a thotë dhe e kam parë, e kam shikuar rrobat e tina dhe i kam pa, thotë se i kishte deri te gjysma këmbës pas gjurit. Thjesht domethënë, ndoshta çështje personale të pejgamberit sallallahu pe rrobave, pe gjësendeve tina, ndoshta mjeteve luftarake të tina, mirë po mes tyre ka dispozita që e kupton se që kjo lejohet, që kjo ndalohet, që të domethënë është me kro e kështu me radhë. Këto ndoshta vetëm se hyrë edhe një herë për përkujtim vetes atë juve pas një pauze, se pse mësojmë këto gjëra personale të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me lejen Allah azza wa jall shkurtimisht do të marrëm disa mësime që i ka cek autori në këtë libër, e prej tyre ka cek fillimisht pasi që i ndal në mësimin e kaluar lidhje me unazën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tash ka vazhduar me tema tjera si shpata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si prazmorja, ajo që ngjitet në trup për të mbrojtur nga shigjetat apo shpata, si çështja e helmetes në kokë e kështu me radhë. E para e kësaj vëllezër të nderuar e ka cekur domethënë shpatën pas unazës. Edhe nëse ju kujtohet në mësimin e kaluar kur kemi folur për unazën, kemi treguar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pas tradit në fillim të jetës së tij në unazë. Mirë po unazën e ka marrë për një arsye kur ka filluar të thret mbretërit që ishin jo besimtar, qoftë të Persis, qoftë të Romakëve, qoftë domon të Egjiptit atëhershëm me kështu me radhë, të thretën në Islam dhe informohet se këta janë mbretër dhe ata nuk i pranojnë letrat pa qenë të vullosura dhe për këtë arsye e merr unazën në të cilën e kishte vulën Muhammedun Rasulullah. Dhe kjo është arsyeja pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bajt unazën. E pas unazës që thënë e ka marrë për një arsye të davetit, po na thot autori tash se si ka qenë shpata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si kur një tërthoraze, po dhe me na kuptu se çështja e davetit vëllezër të nderuar fillon mas pari me laps, me dituri, të thrasin njerëz në fenë Allahut azza wa jall, nuk ka nevojë të përdoret fillimisht dhuna, e lufta, mirë po fillohet mas pari me dije dhe me laps, e nësi konkret që ka përdorur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe unazën për të vullosur. Dhe këto e ka cekur disa hadithe, disa prej tyre nuk janë të vërteta, unë po ndalem vetëm të ato hadithe që janë të vërteta,
atë ka folur për to edhe Sheikh Albani, mirë po do të flasë disa rregulla të përgjithshme në lidhje me këto. Pejgamberi sallallahu ajo që dihet për tina është se i ka pas 9 shpata, jo 1, po 9 shpata. Në hadithin që e ka cekur autori, e ka cek se shpata tina në fund, në dorezën ku kapet, e ka pas pjesën e fundit, pas mos me rëshit, dhe më thonë unaza, e ka pas prej argjende. Dhe këto jenë shkurtimisht ajo që e ka cekur autori, dhe më thonë lidhje me këtë mësim, se pejgamberi s.a.s. ka pas shpat, pejgamberi s.a.s. ka qenë shumë i butë, shumë i mëshirshëm, davetin e tij e ka thirrë e ka filluar me dituri dhe butësi, mirë po kur ka pas nevojë ka qenë trim dhe ka qenë njeri edhe i shpatës. E mësimi i dytë që ka vazhduar autori ka të bëjë me prazmorën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e që tregojnë dietarët se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pasur 7 prazmore të ndryshme që i ka veshur në trup, që zakonisht atër kanë qenë të ndërtuara prej hallkave të vogla të ngjeshura njëra për tjetrën me të mbrojt, thamë prej shigjetave, prej shpatës, prej shtizës, kështu me radhë. Pejgamberi s.a.s. i ka veshur ato, bile ka në disa transmetime se në luftën e Uhudit i ka vesh 2 të tilla. A një hadith që e tregon autori, e tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në luftën e Uhudit i ka vesh 2 të tilla, dhe pasi që pësojnë disfat dhe përhapet lajmi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdekur, e pejgamberi sallallahu dëshiron që të ngritet lart mbi një guri dhe të shohin tjerët se nuk ka vdekur, mirë po është gjallë, dhe tenton të ngritet në mbi atë gurë, nuk mundet, edhe vjen Talha bin Ubejdillah, njëri prej të përgëzuarve me xhenet, dhe ulet dhe bëhet si shkallë, dhe pejgamberi sallallahu me qëtë këmbën mbi shpinën e tina dhe ngritet në atë guri, a thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për të është obliguar xheneti apo e ka merituar xhenetin. E dietarët kur folin se pse nuk ka mujtur me hyp, thonë nga se ose i ka pas 2 plazmore, dhe më thonë e që e ka nërnu trupin e tina, ose ka qenë që i lodhër, e dihet se dhe është plagosur pejgamberi sallallahu ju kanë thyrë disa pjesë të dhëmbë, është varrosur në ballën e tina, sa që plagështia dhe lodhja pas luftës nuk ka mundër të ngritet në atë guri. Mirë pa që kuptohet se pejgamberi sallallahu ka bajt prazmore, edhe atëheri ka mojt ka 2 tilla. Po jo që prazmore, mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas edhe helmet. Helmet është, më thonë, një pjesë që pashtu ndërtohet prej hekurit, edhe në tashvarësisht prej traditës atje ka qenë prap në formë, dhe më thonë, hallka të ngjeshura njëra prej tyre, dhe gjitet në kokë për të mbrojtur në rast lufte. Dhe tregohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka hyrë në Mekë, ka hyrë dhe ka pas prazmore, ka pas helmet. E në disa transmetime do të fillojmë dhe mëse ka pas edhe shall, mirë po ka ardhë në hadith se pejgamberi sallallahu kur ka hyrë në Mekë, ka pas helmet. Dhe mas si ka hyrë në Mekë, i informohet se një person e ka pas emrin Ibn Khatal, është lidhur dhe është ngjitur për asaj materialit të qabës që mveshet qabe me të, dhe në farforme kërkon strehim dhe shpëtim, dhe pejgamberi sallallahu thot mbyt në të tillin, nga se ka qenë njëri prej 4 personave që pejgamberi sallallahu ka thënë se këta persona në qoftë se edhe në qabe i gjeni edhe të kapur për qabes, atëherë të vriten, nga se ky person realisht ka qenë njëri musliman, ka pasur Abdullah bin Khatal, ka dezertuar, mirë para se me dezertuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dërguar që të mbledh sadaka në një vend caktuar, e ka pas në shërbëtor, e ka vrarë atë, ka dezertuar, dhe thuhet se atë shumë e ka fyer pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sa që i ka marrë edhe 2 këngëtare që t'i ndihmojnë
edhe të këndojnë me fyrje ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thjesht gjërat që i kanë bërë që ky mos të arrin amnestin që Allahu azza wa jall apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ofruar tjerëve, domethënë kur ka hyrë në Mekë. Nga se ju e dini, ka thënë se ai i cili e mbyll derën në shtëpinë e tij është i sigurt, ai i cili hyn në shtëpinë e Abu Sufjanit është i sigurt, ai që shkon në Çabe është i sigurt. Dhe këtë garanci ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç këtyre 4 personave, e që 3 janë vrarë përveç Ikrime ibn Abi Jahlit, i cili domethënë ka shpëtuar dhe ka pranuar Islamin dhe është bërë musliman i mirë dhe ka vdekur edhe ky shahid në rrugën e Allahut azza wa jall. Mirë po, pe këtyre gjërave, sidomos të dy të fundit vëllezër të nderuar, që ka të bëj me prazmorën edhe me helmetën. A lëdon një çështje që është shumë e rëndësishme, ajo është se njeriu si besimtar është i kërkuar që të mbështetet Allahut azza wa jall. A thjesht nuk realizohet imani asnjëherë prej neve, asnjëherë prej neve pa i mbështetur Allahut azza wa jall, duke ditur se Allahu azza wa jall është i fortë, është i gjallë, është ai i cili është i pavarur dhe nuk ka mundësi të ndodhë asgjë në këtë krijem gjallësi vetëm se me lejen e tina. Duke ditur kështu, duke pasur këtë besim, ne mbështetem Allahut azza wa jall dhe me këtë e realizojmë një pjesë të imanit. Mirë, po nuk do të thotë se njeriu i mbështetet Allahut azza wa jall nuk duhet me i marrë sebepet. Qofse një njeri dën të martohet, dhe të ketë fëmijë, duhet të martohet. Njeri dën të ketë rrezik, duhet të punoj. Njeri dën të ketë dije, duhet të mësoj, e kështu me radhë. Edhe në rastin konkret, tradita e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë se njeriu më shumë të që ka mbështetur Allahut azza wa jall ka qenë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po thënë, ka marrë helmet në kokë, ka marrë prazmorën në gjaks, bila ato 2 prazmora njëkohësisht. Nga se nuk vjen ndesh mbështetjen e Allahut azza wa jall me i marrë sebepet. Nga se çështja e mbështetjes është çështje e zemrës, marrja e sebepeve është çështje që kryhet me 2 gjymtyr, nuk ka kundërthënie mes tyre. Pejgamberi sa jo vetëm helmet, jo vetëm prazmore, po ka marrë pjesë në gropimin e Hendekut. Pejgamberi sa kur shpërngul prej Mekës në Medinë ka marrë udhëzues që edhin rrugën, domethënë për Medinë, e shumë raste nga jeta praktike e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij që i kanë marrë sebepet dhe ju kanë mbështetur Allahut azza wa jall. Bile dietarët thonë vetëm mbështetja në Allahun azza wa jall është një prej sebepeve që njeriu përmes saj i arrin qëllimet që i dën, sidomos ato inshallah që i ka të mira. Mirë, po një çështje që duhet kuptuar për kësaj që e cekëm është vëllezër të nderuar, i cekëm se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pas 7 prazmore. Njëra prej këtyre prazmoreve ka vdekur e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lënë dorëzën te një jahudi për një ushqim që e ka ble prej tij dhe nuk ka pas para të gatshme me pagu dhe ka lënë dorëzën prazmorën e tina që t'ja kthen borxhin pas një viti. Ky ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu më i dashur i Allahut azza wa jall, pejgamber i zgjedhur i tina, udhëheqës i muslimanëve, blen diçka dhe nuk ka mundësi ta paguaj, mirë po duhet me lënë diçka dorëzën. Çka është modestia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e cekon fillim. Mirë po peksoni e kuptuat një gjë tjetër vëllezër të nderuar se këtë prazmore, këtë shitblerje e ka pas me një jahudi, që kupton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë as tolerant dhe ka po bashkëjetesën edhe me njerëz që janë musliman, kem fen besimin e kundërt, mirë po çështjet e kësaj dunjas blejm, shesëm dhe kem marrëdhënie njerëzore dhe kem nuk na pengon asgjë. Dhe ka vdekur dhe prazmorja e tina ka qenë domethënë dorëzën te ky jahudi. E vazhdon autori na tregon për shallin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e ka pasur në kokë. E që në arabisht i thonë imame. E kjo imame është si këta trgovës që e kanë atë shallin që e lidhin për rreth kokës e tyre. Thjesht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ose ka pas ndonjë kapel e ka lidh shallin përmbi kapel, ose e ka pas kapelen pa shall, ose ka pas shallin pa kapel. Mi po këtë shallin domethënë e ka lidh edhe e ka pas tradit
jo vetëm pejgamberi s.a.s. po arab të asaj kohe. Edhe që vjen në transmetimet, dhe më thonë që i tregojnë dietarët, nuk ka qenë i gjatë që me pas mastraf dhe të prim në të, mi pas nuk ka qenë shumë i shkurt, që thjesht mos të mbrojnë nga, dhe më thonë, nxehtet apo të ftoftit. Mirë po ka qenë mesatar, ashtu siç ka qenë mesatar jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në përgjithësi. Ka ardhur disa transmetime, edhe pse nuk janë të vërteta, që i cek Imam Nevaviu, se dikun ka qenë, kur ka qenë e gjatë, ka pas 2, dikun 12 krah, në çaj e shkurtë ka qenë 6 krah, mirë po nuk ka ndonjë argument të caktuar. Pe traditës së tij, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka pas se zakonisht arabt e kanë pas atë bishtën e vogël në fund të shallit, ose e kanë hudhë mas shpinë mes dy krave, ose e kanë shti mes dhe përfundër e fytit këto, edhe e kanë qitë në këtë pjesën tjetër. Mirë për autorën me këtë hadith, po e cek se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hyrë në Mekë dhe e ka pas një shall të tillë, e shalli i tij atë ditë ka qenë i zi, dhe më thonë ngjyra ka qenë e zezë. Këtë rast, edhe pse si thotë Ibn Qayyim, kjo nuk do të thotë se ka qenë, dhe më thonë, tradit e vazhdueshme se vetë pejgamberi vetëm zezën e ka vesh, mirë po ka vesh edhe ngjyra tjera, ashtu siç ka qenë tradita e vendit, mirë po ka rastis që atë ditë që ka hyrë në Mekë me pas këtë shallin e zi, dhe thuat se, që shka në transmetim të Imam Muslimet e tjerët, se e ka pas të lëshuar atë ditë në pjesë të shallit e tij mas shpinës së tina. Çështja tjetër që është shumë e rëndësishme dhe që e cekëm është me ditë vëllezër të nderuar se kjo ka qenë traditë e arabëve në atë kohë dhe popullit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka dashur të kundërshton ata edhe të veçohet me një veshje të veçantë, mirë po ka veshur atë që kanë veshur populli i tij edhe nuk është veçuar me diçka. Dhe thjesht mos të kuptohet se është sunet tash me majt atë shall, apo kanë ardhur disa hadithe që të gjitha janë pa vërteta se një namaz me atë shall të lidhen në kokë ose sa 25 namaze pa atë shall, apo ka një hadith tjetër i dobët ai se kush e fal një xhumë me atë shall të lidhur mbi kokë është si mi falë 7 xhumë, dhe më thonë pa atë shall. Këto hadithe pa vërteta që nuk dhe më thonë vërtetohen nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nga se thamë nuk është prej sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me majt shall, mirë po ka qenë traditë e vendit e popullit kur dërguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe nuk kanë nxitur për të bajtur ajo. Mirë po siç e cekëm, na i cekëm këto gjëra mi kuptu edhe gjërat personale të tina, mirë po edhe disa dispozita që mund të nxjerrën përmes transmetimit të tyre. Çështja tjetër që ka cekur autori në mësim është çështja e izarit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Na kena marrë mësimet e kaluara kush i kujtohet për juve çështjet e rrobave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kemi cekur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur nuk ka lyp diçka që është e shtrajt, apo diçka që nuk është atë të sillet pse është pejgamber, pse është e dhënë muslimanëve, mirë po ka vesh atë që ka qenë traditë e vendit, ajo që është afruar përderisa nuk ka qenë ndaluar. Për tyre ka pas atë lloj kamisi që e thamë është këmish, ka qenë me mangë edhe e çelur të mes dhe ka qenë parafërsisht deri domethënë të mas gjujve, domethënë deri te zogu i këmbëve, ka pas domethënë izar dhe rida që janë dy pjesë, dy rroba të paqepura, e njëra veshet prej belje të poshtë, e tjetra veshet prej supeve të poshtë, siç e veshin sot ata që shkojnë me bë umre apo haxh që i quajmë ihram. Edhe kjo ka qenë domethënë traditë e tyre, e që autorin tash këto po na e cek në lidhje me izarin dhe thjesht këtë rrobën që lidhet prej meset e të poshtë dhe prej supeve të poshtë. Dhe ka cekur domethënë hadithin e Aishës që një prej tabiinëve transmeton se ne kanë nxjerrur Aisha këto dyja, izarin dhe ridan, që tash njihen të ne se ihramat, dhe ka thënë se në to ka ndruar jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
e për atë lartë të regohet se, si që transmitojnë djetarë dhe komentojnë, ka qenë i harnosër, e ajo e poshtër ka qenë qaq e vrasht, dhe më thonë, nuk ka qenë material i butë, dhe thotë në këto dyja ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo hadithin tjetër që e cek për Ubejdillah bin Khalid al-Muharibi, se ka qenë ditë duke shkuar në Medinë, dhe një person e prej nga pas shpinë dhe i thotë ngrite izarin tënd, ngrite rrobat tua, dhe kthehet dhe shes është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë se ja Rasulullah kam veshur një rrobë që ka ardhur me ngjyrë të bardhë zez, nuk është një farë rrobe që thjesht njeriu shfaq me të me ndërmadhsi. E i thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a nuk të mjafton shëmbulltyra ime që të më marrë shembull atë veshëm ashtu siç jam veshur unë? Dhe thotë e kam kthyer kokën dhe i kam parë rrobat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i kam parë se kishte pasur të gjysma këmbës pas gjurit. Mirë po para se me thonë këtë fjalë, kur i ka thonë fillim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë ngrite rrobën, se thotë është atqa u abqa apo anqa u abqa. Ka disa transmetime, ose do të jetë më e pastër nëse e ngrit dhe do të qëndron më shumë, ose do të jetë më e devotshme për Allahun azza wa jall. Po thjesht nëse njëri ngrit rrobat dhe nuk i treg zvarr për tokë, do t'i ketë më të pastër dhe nëse ka ecë nuk do t'i mbledh mbeturinat dhe ndërcirat që i shkel. Mirë po, kur nuk i shkel ato ndërcira, mundësia me qëndru është shumë më e madhe. Mirë po dhe është etqa, është më e devotshme se me këtë e përfill një urdhër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kështu të ka vepruar vetë Omer radiallahu ta'ala anhu në hadithin që transmeton Buhariu, se pasi që është plagosur dhe ka qenë në momentet e vdekjes dhe vjen një i ri për ta vizituar dhe pasi që i foli sa fjalë të mira për vetë Omerin dhe don të del të kthehet, e sheh që është duke i zvarritur rrobat e tina dhe i thotë ngrite izarin tënd, nga se është etqa u habqa, është edhe më e devotshme edhe më e qëndrueshme për rrobën tënde. Realisht, autori ka cekur disa hadithe në lidhje me këtë temë në izarin se ku e ka pas, nga se kanë ardhur 3 transmetime, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas izarin deri në rgjujkët ku fillon muskulli pes larti, ka ardhur në transmetim se ka pas mes këtij muskulit dhe ka ardhur transmetim se ka pas më poshtë domethënë deri te zogu i këmbës. Thjesht kjo ka qenë tradita e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo zakonisht e ka pas domethënë deri te mesi i muskulit që është prej gjurit deri te zogu i këmbës. Mirë po me këtë, përderisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka lep hapësirë dhe në ka dhënë mundësi që të zgjedhëm dhe të lëshojmë edhe më poshtë deri te zogu i këmbës. Njeriu nuk duhet të shtangaja të praj, të thotë se unë duhet të veshi rrobën time deri te gjysma e këmbës, nëse më të vërtet me këtë ka herë varësisht prej vrethit ku jetojmë, ka njeriu ka mundësi të nevarit tjertë, domethënë dhe që t'i bën që ta urrejnë islamin për shkak një sjellje tonë. E të e ditë se vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka qenë fjala për davet, i kalojnë disa gjëra edhe ndoshta që kanë qenë të kërkuara për me arrit në qëllim e bëha davet. E nëse ne e dim se me praktikuar një sunet caktuar që ka qenë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka mundësi me shkaku konfuzion, ka mundësi me irritu, ka mundësi dikon thjesht me e bë që mos më dash islamin, atëherë pse s'vao se merr lehtësimin edhe të zbrit shpak rrobat tua deri te zogu i këmbës, edhe me këtë edhe të praktikosh sunetin edhe të thrasësh njerëzit në islam. Nga se vetë Allah azza wa jalla ka thënë: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha 'adwan bighayri 'ilm." Mos i fyni ata që i adhurojnë përveç Allahut, e t'ja ofyni Zotin e juaj pa kufër diturie, me ignorancë. Mos u bëni sebeb me fy zotat e tyre, e ata se kundër përgjigje më ja ofy ju e Zotin tënd të vërtet. Edhe pse realisht me fol se janë të kotë, janë pa vlerë zotat e tyre, këta e kemi obligim. Mirë po kur e dim që kjo shkakton kundër reaksion dhe ka mundësi të fyet Allahu azza wa jall, atëherë duhet me hesht.
Vetë pejgamberi s.a.s. kur e ka çliruar Mekën, ka thënë se oj Ajshe, sikur të mos ishte populli Mekas, populli yt, se me Ajsha, vetë pejgamberi s.a.s. ka qenë Mekas, po i ka drejtuar asajna, mos ishin që e kanë pranuar Islamin, dhe do të kishin thënë se pejgamberi s.a.s. në ndroj çdo gjë, edhe Çabën e shkatroi dhe e ndroj, do të kisha shkatruar Çabën, do kisha ndërtuar në themelet e Ibrahimit. Nga se kush e din historinë, kur e ka ndërtuar në kohën e pejgamberit s.a.s. para Islamit, e kanë ndërtuar me parët më halal që i kanë pas, dhe ata, mirë pas kanë pas mundësi që ta plotësojnë krejt, ata ndërtojnë ashtu siç ka qenë në themelet e Ibrahimit. E pejgamberi s.a.s. kur e ka çliruar Mekën, ka thënë sikur mos ishte populli yt që janë rishtat në Islam, ata keq kuptojnë këtë gjështje, do e kisha rënuar Çabën dhe kisha ndërtuar, domethënë mbi themelet e Ibrahimit. Ajo që po duam me thënë për këtë ajet e këtë hadith të nderuar, që ne duhet me pas kujdes kur të praktikon sunetin e pejgamberit s.a.s. me diçush me praktiku dhe praktiku fen që ta jo zbukurojmë tjerëve që atë jetë më pranueshme për të e kurse se mos bëhen për atyre që i neveritem në fen Allahut Azza wa Jall. Ndoshta edhe 2-3 më thonë çështje që kanë bëj me çështjet personale të pejgamberit s.a.s. për mos me tepruar është se ka cekur se si është ulur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E pejgamberi s.a.s. ka qenë shumë modest dhe ka ndodhur që edhe në xhami u shtri, edhe ka ardhur në transmetim se ka ndodhur dhe ka qit këmbën mbi këmbë, këmbën e djathtë mbi këmbën e majt, thjesht ka qenë asnjëri i tillë, ka qenë asnjëri i thjesht saqë kur është ulur, domethënë siç ulem ne këmbë kryq, edhe i ka ngrit këmbët, edhe i ka përthekuar me këmbë me duart e tina. Është njohur shumë të arabët kjo lloj uljes dhe këtë ka përdorur edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka qenë thjesht, mirë po dhe është ulur këmbë kryq, nga se ka ardhur në hadithin që transmeton Buhariu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e ka falë sabahin, ka nejt këmbë kryq ulën duke bërë dhikr derisa është lind dielli. Thjesht format e ndryshme të uljes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe të fundit çështja që dha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është mbështetur në diçka kur ka nejt, domethënë ulur, përveç që ka nejt këto forma që i cekur ka pas mundësi të mbështetet, ka në transmetim që është mbështetur në jastak, domethënë në onën e majt, sepse hadithi nuk është aq i vërtet, se ka domethënë disa dobësi, mirë po ajo që është e vërtet se është mbështet dhe zakonisht është më lehtë njerëzit të mbështeten në onën e majt, për shkak se me hongër, me pi, me jefon njerëzve dorën kur të përshëndeten, është më lehtë me pas dorën e djathtë të lirë. Ka në hadithin tjetër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se kur është pyetur apo kur ka pyet vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se cilat janë mëkatet më të mëdha, ka qenë traditë shokët e tij ka thonë se Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e dinë më së miri, ka thënë është ti bësh shok Allahut azza wa jall, mos të respektosh prindit. A thot ka qenë i mbështetur edhe u ngrit dhe ka thënë për mëkatin e tretë dëshmia rrajshme, fjala e pavërtetë. E thot ka vazhduar me përmend këtë mëkatën e tretë, saqë kthem as të kishte pushuar, se çaq i kanë ju dhimt pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që u ngrit nga mbështetja që e kishte dhe përsëriti këtë mëkat. Mirëpo në këtë hadith përmenden 3 mëkate të mëdha shumë, e para është mëkati më i madh, që është zullumi më i madh në shirkul e dhulmun adhim, s'ka mëkat, s'ka zullum më të madh se me bë Allahut shok, edhe Allah azza wa jall çdo mëkat mundet me fal përveç këtij mëkati, e pas këtij mëkati ka ardhur çështja e mos përkujdesjes dhe mos respektimi e prindërve, sa ashtu siç jemi të urdhëruar me e adhuruar Allahun azza wa jall, ashtu jemi të urdhëruar me i respektuar prindërit, dhe mëkati më i madh pas shirkut është njeriu të injorej prindërit e tina, të mos respektoj ata e kështu me radhë, dhe mëkati i tretë është domethënë se e ka cekur fjalën e pavërtetë, gënjeshtën apo dëshminë e pavërtetë, dhe krejt në fund e ka cekur hadithin se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përveç që është mbështetur në gjësende, ka herë ka ndodhur dhe është mbështetur domethënë në persona, e sidomos këtë vrem domethënë në fundin e jetës së tij, kur ka qenë smut dhe ka pas nevojë me dalë në xhami, ka dalë për krash,
disa transmetime ka se ka pas Aliun dhe Fadlin djalin e Abbasit, vllain e Ibn Abbasit, Abdullah ibn Abbasit, dhe ata kanë mbajtur dhe ka dalë në xhami duke mbështetur në këta. Thjesht këto ishin disa mësime që i kam zgjedhur, domethënë me fol për dersën e sotit, duke lutur Allahun azza wa jall që na bën për atyre që mësojmë fenë e tina, që mësojmë gjërat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe përfitojmë në nxjerrjen mundësi e shtim në praktikë dhe këto gjëra na shtojnë dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.